Ti nuk shan njerëz në për TikTok as për çik këtu, gjë çik mu. Gjynaf që kanë rrap. Vale, unë jam kozaku, ti je Unë jam këtu ku jam se kam hyrë në hak asnjëherë sa me rob shtëpi dhe më kanë shajt na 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 rob të na familjen na s'ka shajt se kam kthy përgjigje se me ner familje kam dorë kur dua. E kam dorë re. Me shajt, me shajt. E si kam bërë gjë. Me shajt s'është mirë, as femër, as njona, mos shani vëlla se. Po baba, po nuk është i soj tani, kupton. Po shajt vëlla, përfundimi, përfundimi. Te femrat e gjeti ai? O vëlla, Për ti çuna. Mos i shani familjen tjetrit vëlla, çfarë lidhje ka femër, mashkull, bakari, pi. Mos i shani familjen tjetrit. Po da është o bursës, është një burrë. Po po bale, me drejtë, diku të dha më shumë kur të shaj femra, vëlla. Më ka shajt edhe mu thotë Keshmani, thotë kur ka qenë live me Kozakun, s'kam thënë asgjë. Thotë. Jo, jo, as jo s'ka shajt. Në Kozak. Rren. Një turbo. Bishe, di pse vjen inat me këtë Keshmanin. I thoshte më bëni follow. A se kena kena shokë për për zotin për le. Se ka unë u shajt nga robt nga familja, i thoshte bëni follow. Mos ja qi motrën sa tu. Ro po thot, i gre bythqir thot njëri. Po çam po bythqir atë qip sa motrën mu pjet, kam qir familjen goja. Po le më baba. Ka qir motra aty me varë me të rraf ty, e pastaj ton tap gjynaf. Për çfarë gjynaf se një komenton tu ti që thot bythqir, e kupton që je je rob qim ti e pidh robsh. Po ti babale. Me Le më vllai, mos u merr o vllai, le po ç'pun ke me ata. Me shajt njerëzit kot vllai, nuk është mirë me shajt femra, meshkuj, burra, gra, me shajt tjetë nga familja, Po, me shani po. se s'ja u fal Ta njeri. diku djeg më shumë kur çaj femra. Marian. Për kokë nonës. Amana S'ka se lidhje suada, femër, se mashkull, qive, vlla. rrëtë, Vlla, suada. peqin, të burë, se Se s'është ditë po çani flasin. femër. Nuk rrivet suada, po nuk thash rrivet të turbos, po themi gjë. Nuk po themi gjë që rrivet, e kupton. Thash gjynaf, vari Nuk lesh. po them gjë, Po, Kozak. bre, Nuk po, kam Po beti është them që mos shani njerëz them valla, mos shani njerëz në komentar, Kozaku do është arrini shumë i ku duhet mirë, shok. po çuna. Kozaku është shumë i mirë, po është gjithë besprem. Po e kam do ta le edhe pak. Se nuk janë gjithë njerëzit njësoj. Jo, jo, Kozaku është dallaver, nuk është besprem. Ja, ja, ne, gjë, gjë, le tani. Isha të fol. Po, Le, bishe. le tani, le tani. Tani gjoni këtu çuna, si është muhabeti. Kozaku është i gjithë besprem. E. No, Po i ko vlla se këtë bukë jeni me komente, se me komente, mu e ke jeni andej njëri këte ju zini, zini ku s'jeni as vetë Ti ma vlla. di Ju kur zemër, dele mos zhan njeh njëri që aty kalamo. thoni se çfarë është ky Edhe çfarë ke bën. fitore Kur e xhep rreth tjetri gjithmonë. thoni gjynaf. E bukshme. Kur shan pastaj jo po thoni ky është vari kars. Ju s'dini as vetë ku jeni, kur bie shi kërkoni diell, kur del dielli Jo. kërkoni shi. Po i Po, kena ti lini babale. ratë për idhot. I Pasha keni s'keni kokën e- logjik për vetë vlla e vini shan familjes. në për këndaj. Unë mendoj ta kishin kap për ta kap, u ka dash me u kap, se dha jo pale, ja kupton, se dha jo ka bërë gabim më po jo me rraf. Ne kap. Jo, jo, në qokë të Kozak. Ca shpulla i merito kush do që sha. Kape sa puni rapshir thot njëri. Unë Po mu normal merr do di kap sa keq puni se e çip ishin sa shtri motrën, ashtu unë pisë top. kisha në pith motrës tate, e Ishin futa dhe kile kapa sa femër lati me mbrana, mu rrot dhims. kari. Me thonë drejtën mu dhims, vllai. Që ta lëm Po, pith motrës tate Ja, dhe ca lasa punin, shpulla, ose jam ca karta lati shpulla mbrana. fytyrës i I meriton. zë myk. shpullën kur vari kari. Ca shpulla fytyrës Po, i mot. meritojnë. Kush Po do të sha, zama vllai, se kam 30 veta do të Mos meshë e njëri. prejni për zot. familje. Po për gjynaf merre gjynaf se ka Ti fëmijë kam vllai. heq. Ja, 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 veti, ja shofi fëmijët vllai videon do shtur. Ja, që sa njerëz negativ kanë live ky Kozaku, me rob Po shtëpi, po tani vin gjithë të shajt. ke, un kam Mos familje vdek, Kozak. ja, vetëm njëri shau tani për kokë çunit, asnjë s'ka sham. Po vin gjithë të shajt jena unë, o vlla. As nuk O, më ka Kozak. follow, o vllai. O Kozak, un kam Vdek çun motra vet. asnjë nuk është të sha, o vllai. O Kozak, un kam çun vet, un kam fëmijë vet. Me më pa mu fëmija im tu më rraf. Çfarë boni këtu tash si shkruan që njëri të them fare të hiqeni hiqe atë videon e suadës e gjynafe njëra tjetra që edhe prapë kishte shajtë njëra tjetra. Të tha ikë valla se s'bën më muhabete, se është femër. Tu i them fare të hiqeni. Po Ju vini këtu babale, bëni po moral, aq po të bëni truka moral. jo, zemra vllai, tash kapacitet ka, burra është në depresion, apo se sa Sik, vërë sik, tamam. sa vlla, o, o Po baba, vllai, ja, aq truka suada mor Da zemra edhe ti vllai. ik nga vetja, o baba. Tani mos ja shiro, pse nuk është suada ti, unë që me nota tamam, o vllai, suada aq. Ti qeshe. Po i ka të qiva motrën pithë pithë rap, si breza ti çip sa Ka rap. për komentet ky, po bari më ka Po babale, po le bëj muhabete, po hiqe mene nga ne. O, o babale. Depresion fëmija, shoh, nuk është puna suadës. O baba. O babale, po ishte mirë kur të bëj muhabete. Mira të bëj muhabete, po. Suada e ka i ka fëmijë të mëdhenj vllai, ja kuptoj, ka 10 vjeç logjikisht. Kushdo që shan këtu ju qifsha rëp, kushdo që shan. Blok direkt. Gjithë rropsha. Kjo është, kjo është se puna tash më jo, vjen keq, babale. vlla. Jo se mos se kur shoh tjetrin, Na lini Çfarë me shumë Klevis, çka ke babale. që qesh ti Klevis? Çka ke Klevis që qesh? Çfarë Mos i ke? shani, o çuna, kushdo jam. Blok direkt. Arrim kështu si mumje. Dhe ka hak çdo njeri që shan. Kush sha tjetrin nga familja, ka hak i ka drunin. Po tani A, ç'do doni ju? Një çdo lloj njeriu që shan këtu njerëz nëpër live, motra pithu qi të gjithë. Mirë kanë bërë që kanë rrafë. Bëni kështu jo. Jo jam babale, le ça ndikosh nga ta më burtit. I në komentet Ti kjo je valla. kos, le vllai me të vënë ty ata në loje burr. Kushdo që shan këtu nëpër live njerëzit kot Le, në o kot, zemra motra vllai. në pithu qiet. O vllai, bëj muhabet për qejf, o burr, dil, pse tani të hysh ti ishe për Po valla, ke drejtë o babal, ashtu është valla. Për zotin, se dje ka Po, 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 femra peqinc, po me o peqinc, me traf kush i, i rrëf familjar ty e bishe. Po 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 të bo, se Po, lënë si, po, qa do të bëj tani, po mos ja qira Pa më i kahe nuk. Po për Po kohë le vlla, mos fol putalliqe, po le vaj karin. Ajo, ajo është aq, ajo është njeri pa logjikë, burr, mos i shi motrën se si e unë ti që menon, burr. Tani menoj se kush po të sha. Se del një me kartel po të sha aty dhe ikësh t'ja qish robtë, peqinc. Mos ja shi motrën tani. Vaj karin. O vllai, gjokë. Me Ik mos ta këllë. diskutojmë fare më muhabetin o bosi. O braze, Vaj gjokë. karin. Kur ndodhin këto gjona, duhet zënë mend tjerë që ta kuptojnë që nuk ka falje për njëri Ore ju. Klevis. Familja, çdo një çdo njeri familjen e ka të shenjtë. Rrafin tjerë. O, Alc, nuk janë të muhabete për ne këto valla, ç'a po bëni? Valla se s'kena ne familjar O, big man. tanë, kështu bëjnë bëjnë familjar tonë këto valla. O Marian, o big man. O vlla, nuk është mirë vlla me tall, as me shajt, as me ofendu njerëz. O, Alc, unë i kam gjithë çuna. Unë shajt, E unë kam ata. mirë këtë Po vlla, dhe një po them edhe shqipo Gjithë flas. kush që E para shan punës, femra nuk preket, apo s'është femër, e kupton që ta dini. i 10 ditë. Flasim realitet. Është femër nuk preket. Kanë Bravo. Rregull. gjaku prish. Por po të them që mos çani njerëz nëpër live, o zotëri. Mos çani njerëz se ka lloj budallënjësh këtu, o shoku. Nuk janë gjithë si puna ime apo si në një tjetër njëra Ta tjetra. fal kush o babal, nuk ta fal o valla. S'ta fal Për burr, ç'a do të thënë? Se jam rrotkari o burr. A s'bëhet Jo. fjalë që o që 390 aty thot. O s'bëhet fjalë se s'bo as me shajt, as fëmijën e tjetrit, as me u tall, as me shajt nga robt. Këto gjona s'bohen valla, secili i ma vetë përgjegjësitë e Po pse veta. ti Olca me të shajt në një femër, do shkosh ta rrafësh robtë. O i vlla, keqe t'ja bësh. Po, Fal valla për çfarë çka Ta ta kam bërë. fale i grus. Atë kam ranë hak, Tash i rob. Po mi pse si vrasin këta që kanë asmëri gra? Si bëjnë burg, po ç'a thuar o vllajm, se s'preken femrat atë as as atë me kanun o vlla. o Po vlla, cilat me vjet kanun, apo zot. me kanun gruaja as Nuk preket. Si të kanë gra që janë me asmërira, kanë vra burrat e vet, i kanë qirë rob, e po dalin mes Tiranës e si ka prek kush. Gra e kalamaj. O vlla, s'po them jo. Është e Ti po vërtetë. thu ç'a ble, s'ka lezet. Ne po them o vlla, po them që nuk nuk është mirë me prek femnë. Nuk po them, nuk jam unë kështu o vlla. Nuk është mirë. Për zot. Ore Greca. Po kur ta bën Po i bi me e vra me ja qirë rob, në pjell. Po le tani. Po po, ke lajme të gjitha që ja kam vra. Po e ka vra ik mytu në burg për jetshëm aty se rrotari, Po për i çfarë, pjell nuk kam rob. unë për Nuk shkohet në burg për i pjell motra, mos i qirë rob muhabeti. Mbyllën jetën time për një rëpqime që më tradhton. Po ja qirë rob Po pjell, nuk çfarë jetoj? kurr. Po çfarë të thënë, o bish? Ai flet tronit. Mbyllën mu burgin për jetshëm për një rëpqim njeri që më ka bë këtë gjë. Po ja qirë rob pjell. Po për zotin o vlla, po përse Po drejton? nuk o do vlla? kurrë, është shumë gabim. Lere se do shajnë, do shajnë, do këta që shajnë bëjnë blok, s'kan ku të vjen më. Se Jo, jo, janë një këtu mi- kanë marrë rreta, blok, këtu s'ka s'ke, asnjë më. S'ka më Nuk ka muhabet Ta ajo. vin për herë tjetër, e kuptojnë që s'vin, s'vin dot më. Më mirë ti lënë të shohim me kush Se shajnë në parashikoj blok. do të vete në Kozak me këto fjalë. Nënë e motër, nënë e Po, gëzon. motër, për Një kokë sekond. familjes. Unë si unë si Klajt, unë se parashikoj do të vete me këto fjalë që po thu ti, kupton? Nuk e parashikoj dot. Po as unë se parashikoj o vllai, po tash ti Kupton? Se të jetë një familjarja ime këtu në live, nuk ka ekziston ty live. Po ma po, as unë, po ma po, e kuptoj Po çfarë. për për zotin, valla, çahat këtu e ta bëjnë kështu si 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 ajo, e Ja, pika ja, që po, kapet. po, po. A kupton? S'kam ku ta gjetë atë pika. Nuk ekzistojnë këto që po bëjmë. Për zotin, o vlla, se më vjen keq a nuk na i non, a unë nga i femër kam dalë, o vlla, kam i non në shtëpi. unë. Kupton? O vllai, kur Keq, shajt. Po ku di kush bëri blok o velo? Gjë me çka adresë ke qenë? Mu me më shajt në i femër, unë s'merr me femër, unë Po shkoj ha, ka bra, bravo më Nazar. unë shkoj ka babën, unë Bravo. shkoj vllajin, Po s'ka ajo. vlla. i them, Ka, ka, unë si s'ka. Po çfarë faj kanë ata të shkratit o vlla, sa o. Ha më më folni Kishë çfarë ka re peqin çfarë ka vllai thotë. Ka të rrafi shoku. Vllajin pra leja të vari ka. Çfarë? Po do të fut burg. E fut vllajin për ikë vllai për. Pse për këtë nuk shkon burg për këtë kujto ti? Jo, ka vlla si vet viza pihtërovet. Po jo, bish, më të kollaj e ke me shku me i rraf babën, se sa me i rraf i boni kështu o vlla, ti prish pull për rref, për rref burri, gruan. Jo, jo, bish, shko rrifi babën ose vllajin atë, po je kanë. Po vlla, aja nona nuk Po nuk është e lidhe ka çka ka thënë, po, po leje pra dhe atë, po kur nuk e don nëna vet, ç'a merresh me të? Po okej, o vlla, s'jam kundra. Po ti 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 ertho, peqinz, nuk është po, vlla, nuk rrifet i femër bro, ç'a do të ketë bërë. I që tipi, vlla. Mos ja shi motrën në burqinë e pendë. Po, ore edhe një herë se na lodhë do vlla. Ky tjetri thotë se çka ka faj familja një tjetër. Po mirë po familja me çfarë ka të mshaj njerëz. Po vlla. Po kuptoj. Po familja me çfarë ka. Ju rri pa bëni të të të. Po ka familja me çfarë mu njerëz do vlla. X. Po ka familja. Tani edhe ai ja ka bullizu fëmin me janë bish, mos ja shini rob se s'është se ka bë dhe gjë dhe ai e bë. Po e rreth. E ka çfarë si ka bë por tani se ju i shini rob sikur ai s'ka bë asgjë, vetëm kjo pas ka bë e ka merituar. E ka rraf, e ka rraf meshkuj, femër. Se di që e kanë rraf, rraf, se si kam hy me detaj. Po, po e ka rraf femra, pun tjetër, po, po e ka rraf meshkuj. Po ti sa do, po, po mirë, mirë. Femra, meshkuj, çuna, rraf, bish. Femra ka rraf. Po e ka rraf femra, puna vetë. Po bale nga bërë, Femra, po ka rrefshin nga meshkuj. bërë është familja të qa faj ka a, vllaja saj. Re ti shoku, po familja ime ç'faj ka? Pa thuj ti ç'faj ka familja ime, të gjejmë ç'faj faj ka familja O, saj. po bale, mos u bësh. A gjej herë. O, po bale, për zotin, o, vlla. Qa po flet? Çfarë? Çe të fanu, çe po flet? Ç'faj ka familja ime thashë valla. Ajo, o, ti e di shumë mirë, më, më ajo ka dal këtu. Nuk kam thot asnjë, kupton ti? Vllai, se unë e di. E, Ajo, ore, ti gjigant. Jeni mirë, ju ta marrësh shtetin ta fusim brenda valla. Po ka sa njerëz rrugëve, ta marrësh ta fusim brenda valla. Ashtu jo, jo, ashtu jo, jo, me të mira, jo me të keqe s'dashkeni ju. Ta marrësh shtetin ta fusim brenda, pra futeni brenda. Ose lini për jashtë. E është një qen i tërbum valla, që të kafshon, kafshon njerëzit ku. Babale, edhe atë e kanë shajtë. Është një person shoku im që është është i padëshirueshëm për publikun o zotëri. Është i dëmshëm për publikun. Tani pse do marrim qafë gjithë të tjerët? Se po po s'po kuptoj unë juve. O babale, je çfarë ka ai, çfarë ka ky? Je drejt. Do gjejmë fajin tani ne. O vlla, ti je në drejtën tate. Se kush ka faj? Kush sha ty ti je ke drejt o vlla, po ke drejt se të ka shaj. Po po të them, vllai i saj para shikimet e mia, se kam gju, nuk vin nga hiçi, kupton? Kam gju që thot o vjeta ime vlla, që karin e do, kupton? O një të ime, bëj çfarë dush. Ai e rref. Ai merr merr një një paralajmërim në shtet, kupton? Po e preke prap thot, Je këtu. Ani unë parashikimet e mia jo këto janë. Që ai do kështu do do këtë të bo. Këtu në Itali vlla, di çfarë të bën ti E kam provokuar turbo? Po mirë turbo, çfarë kam unë asaj që vjen them mu. Vdeksh në burg. Qifsha robt, qifsha tet, qifsha këtë. E kam provokuar në herë? Ma thuj pak o turbo hajde, me që se kaq që nga kaq mbrojtje të asaj ti. A doni kështu ju? Ti ka po ka Punë ka, jo me mu. Po mos ja vere në vllai sa ajo aq truka. Çfarë kam unë asaj? Çfarë faj kam unë? Kush je ti unë? Mos ja vere. A kam drejtë të shiti vetë të shtëpia asaj? Po ke, ke drejtë po femër, po. A kam drejtë vetë të shtëpia? Po po bale, po ke shumë drejt kush a tjetër o vlla. Se po bale me janë bishi po hym këtu në TikTok, do të me i pranu o vlla se këtu edhe të Vjen këtu më ke marr njerëzit thotë që gjujin. Ke i ka marr? Ke i ka marr? Njerëzit të vi gjujin vet. S'i ka marr asnjeri. Jo asaj pas njonit. O vlla, pa ata e njohin. Nuk jam me buton këta, ti urdhëroj unë se ku do vjen, ku do rrin. Po babale, po po hynë këtu do të më marrë dhe parasysh se këtu edhe të shajnë. Po babale. Edhe janë justifikime edhe asaj kot pa lidhje. Këto persona janë pa përse femër vjen gjynah se nuk rritet femra ashtu mes rrugës, e kupton? O zemra. E gjynah. Persona në fjalë që janë duke përmendur për shije për live, o babale. Kupto ti? Nuk i vjen keq ti vllait të saj vlla që shikon motrën të uqin live. Si mendon ti? Që t'i bëj motrës e? O, më fal ti, vlla. Po mirë se ai e ka bë me uqi dhe live po. O vlla, po po të bëj një pyetje. O babal, nuk i vjen keq ndihet si kurve vllai sa. Po vllai vet tani e ka bë asha atë më 500 se burr. Po çon bën dhe nëse ikën për pjesë të kurvës, mos na boni si njësha ka të burr se vetë. Po si njësha më burr, ço, ço. Po burr po çon. Burg, e nëse rrugë Po ça do merret mos e ka bë asha motrën e vet, se s'do shkoj ta vrasi, të shkoj në burg për jetë. I vjen keq vllait, po s'ka ça të boj, se thot. Po nuk vjen keq fare për i rob gjithë robsh, nuk vjen keq fare për i gjithë robsh. Na lodhë atë. E, ti ja fut kot, po nuk vjen keq kur nuk do vetën e vet ajo, ça ça do po, vjen keq. Po, ajo po, po familja s'ka ça bën se e i grupos. Po nuk ka faj familja vet, o bish, as Jo, jo, janë justifikime, turbo. Nuk shahen gjithë njerëzit, do. Ti shaj atë që ta bën për borxh. Kështu që Po vale, me ty ka bë gabim valla. Nuk mund të shash si mu këtu ku jam unë, kupton se mu plas shpirti këtu mbrenda. E kupton se ke provu një herë, as ti edhe as ajo. Provoj një herë ta të flasim ti. Ti një herë mbrenda ta shaj unë, edhe ta shohim si do ndihet. Ajo ndjesinë ça është burgu ça janë. Mos kujto se kam mundësi këtu. Po se jam kar, dhe mundësi ti kam. Po më bëj se unë kap atë edhe çdo lloj njeriu këtu. O babale, nuk je ti rangu Ty në muhabete me sa turbo. Muhabeti është vlla se çamët këto gjona kanë. Vlla, shkak pasojë është ajo vlla. Olca, për për zotin s'ta fal askush, më besoni, o Po vlla, jeta është shkak pasojë, po edhe shkaku do është pasojë. Po vlla, unë vetëm po s'gjeta rastin o shok, se më mshajt kush mu më po. Ta rasti të gjesh me me i grua burr, po, me i kalamaj. Nuk po flas për atë. Unë e kuptoj thelbin më se po mos ta kuptoja thelbin unë ti, turbo, do isha unë i pari që do ta kisha rraf. Pse nuk e kam rraf? Po vllai. A kujton se kam frikë në suat? Po ajo veprim e rëp shtëpie, me më dhën 1 milion euro se kisha bërë. Po vlla, nuk po flasim për këtë. Më që të kam në fëmijë. Ti peshin si herë thu gabim, herë thu s'është gabim, herë. Tani rri me i veprim. Jemi live dhe në dhe të thuaj fjalë, po jemi live. Nuk e kam muhabetin ke ajo, o ignorant, o budall. O vllai, mo gabim i madh me rraf Suada Mucën. Po, por drejt, po, po. Po. Uni fare, vllai. Po, pra. Nuk janë gjithë njerëzit tu njësoj, këta po, po, drejt. Nuk po gjykoj njerëzit si mendoj unë. Ka sha dhe mua, bi. Apo si mendon Kozako, apo si mendon Olsi. Mu ka sha. Kanë vetë tu, valla, kupton? Po, po, po. Nuk mund ndalojmë njerëzit në nëpër botë, se ka Po, lloj mu ka lloj sha fëmijën ajo njerëzish për në botë, vete, ka lloj lloj po, mosash, pa ka lloj lloj gjynaf, engjëjsh, ka shumë njerëz, e kupton vllai tati? Po Kjo është gëzan, ideja. po, ke shumë të O, drejtë. vllai, gjon Nuk të gjon. rripet. Mu më ka ardhur keq. Si si Nuk tha? rri Ajo vetëm. çfarë ndodh, unë këtu në live ato që do marr, Po, do marr po, ata telefon, po, thoshe le të po, marrin po. telefonin. Po ta merrte ajo, Kupton? diti çfarë kisha Unë bërë, po ti si- merrte si telefon apo pëlqen jo. s'më ka ardhur E keq. dinte ajo, Si e ndjeva? e di ajo se çfarë mund t'i bëj unë që sa i merr Kupton? telefon apo jo. Po Si po të flas, llogarit nuk ajo, është kupton se mirë me ka shajt dot. familjen e dikujt, o vlla, se E thash bëje Po, provë. dom tjetër. Sa Ka po, shajt nëse ta po bënte provë femër, do ta mos hyj shifte. live, mos hyj live nëse s'do të shash. Fik. Mos hyj live. Fik. Rri në shtëpi, mos hap TikTok. Po hape TikTok do shash, qofsh më i forti i Shqipërisë. Kesh vra 50 veta kanë me të shajt. Po, Po që shi rap tani e burr. Po, është shumë e saktë. Le burr do të shajnë në bishë se tani do të shajnë këtu më burr. Tani sa do. E, o, vlla. Po, Kesh vlla, vra qa. me po, O vllai, më Po, nuk po, ja po. del dot, më edhe me qenë më gangster i Shqipërisë, ti nuk ja del dot sa veta shajnë. Qa me komente, qa me live, qa del live, qa njonit, provokon, po, gacmon. Po po. shajnë bu. Qa i kam bë unë njerëzve që më shajnë për ditë? E Qa pra ju se kam rri bë? bro. Po qa do bësh o babale shajnë o Jam vlla? bërë shumë ty për ne, o kozak, si të bërbëllon dot, po më shajnë një Hajde bro, hajde çfarë do bësh shajn shajn, nuk Sa çan shajnë njeri. më vdek motra. Nuk çan, Nuk po, çan njeri valla, jo, kot. nuk çan njeri. Mos i Kotën? provokoj njerëzit nuk çajnë, pse s'na çajnë të tjerëve? Po lere tani. Qa ato këta me komente, këta me Pse më komente çajnë. babale? Po lere këta me komente. Del po në lere tash njoni çajnë. o burr, po del në një, si nuk çan o burr. Ara se këta e kanë shajtë, o babale, Po për, për babale, famë, po për çana ka Këta del e një kot, o gjithë babale. motra çan o Ti burr. ma mend, valla, nuk i- Çfarë do i bësh? O babale, këta e shajnë kot. Më tham ka marr. O Ti nuk babale. shajnë, burr, o babale, kanë sha, burr, i kanë shirë. O vllai, po shave një këtu vazhdon çajnë gjithë o peqin. Po këta na kanë shajt kot, me thon drejtën. Po shave një herë çajnë kodh o vlla. Po që është gjithë, po që që... Po e pas se s'ta Ne i bën kam një bërë, kam marrë shembull, gifte kjo tani nuk të e shikoj tjetër. Po këtu. qa shembull të bësh, o burr, çfarë të bësh? Po, heza 5000 euro ti në shikojnë. Po Ja do s'deti hedh një 25 me rëp Je shtëpi. budall ti. Do t'i hedh një 25 për kokë denaros. Do t'i hedh shukat. Sa herë ke thënë kështu ti? Me rëp shtëpi po si ulla. Boja Po drejt, po pse më.